Falenderojmë arsikues të nderuar, jeni me edicionin në lajmeve flash. Në vazhdim ju njohim për më të rejat nga vendi dhe rajoni. Dje në Tiranë ka qëndruar kryetari i komunës së Preshevës, Shqipri Marifi, bashkë me delegacionin e komunës, ku kanë marrë pjesë në takimin organizuar nga Ministri për Evropën dhe punët e jashtme i Republikës së Shqipërisë, Dimitr Bushati, kryetari i komunës, si pjesë e zërit të qytetarëve të këtij vendi, ja ka shpalosur të gjitha problemet me të cilët ballafaquan qytetarët e komunës së Preshevës. Ndër temat kryesore ishte edhe ajo shkëmbimi të territoreve dhe përfshirja luginës së Preshevës si pjesë e dialogut në mes dy shteteve Kosovë-Serbi. Ne si komunë duam që referendumin e vitit 1992 ta kemi si urdhërofyes së dialogut në mes këtyre shteteve dhe duam bashkimin me Kosovën si tërsi e plot territoriale. Komuna Preshevës ka nevojë të ketë një fond të veçantë nga shteti shqiptar si mbështetje për realizimin e projekteve me rëndësi vitale për popullatën tonë në sferat kulturore, arsimore, ekonomike, atë të shëndetësisë të tjera. Ndërsa kur bëhet fjalë për pakicën shqiptare në Serbi, Serbia duhet të zbatojë një politikë më të moderuar ndaj pakicave kombëtare në nivelin e të gjitha obligimeve ndërkombëtare që dalin nga kurniza e Konventës së Këshillit të Evropës për mbrojtjen e pakicave kombëtare dhe nga Karta Evropiane për pakicat. Ne si komunë kërkojmë nga Serbia që ta përmbush këtë detyrim dhe t'i respektojë të drejtat e shqiptarëve, ka shkruar kryetari Arifi në rrjetin e tij social. Banorët e lagjës Karposhit kanë bërë kërkesë që të shtrohen edhe rrugisat që janë afër rrugës dhe të menjanohen problemet që kanë pasur këta banor gjatë rreshjeve atmosferike. Pas shqyrtimit të kësaj kërkese, Komuna Preshevës ka vendosur që të shtrohen edhe këto rrugica dhe të menjanohen problemet që kanë pasur këta banor. Këto dy rrugica kanë infrastruktur të kompletuar si gypin e ujësielcit dhe kanalizimit, kështu që kjo do të finalizohet me asfaltim. Kryeministri i Kosovës, Ramush Haradinaj, ka folur përsëri rreth mundësisë së shkëmbimit të territorit me Serbinë dhe rreth korrigjimit të kufive me shtetin serb. Haradinaj ka komentuar deklaratat e presidentit të vendit, Hashim Thaçi, për korrigjimin e kufive mes dy vendeve. Ai ka thënë se Thaçi nuk ka mandat për lëvizjen e kufive të Kosovës dhe territorit të saj. Nuk e përkrojmë presidentin me i lëviz kufit e Kosovës sotme në dëm të territorit. Nuk e ka këtë mandat, nga unë si kryeministër, as prej aleancës, ka thënë Haradinaj. Çka po kujtojmë se krejt budallan jemi në këtë vend? Ata shpo ta falë dikush Preshevën? A, këto janë palavra, është prejur Haradinaj. I pyetur se si duhet të trajtojnë shqiptarët në luginën e Preshevës, Haradina i tha se ata do tjetojnë si zotni kur të forsohet Shqipëria dhe Kosova. Çka me bë me shqiptarët e Preshevës, le të forsohet Shqipëria, le të forsohet Kosova, shqiptarët kudo që janë kanë mjetu si zotni, ka thënë Haradinaj në Radio Televizionin 21. Për shkak të remontimit të bazës së trafostacionit 110 kV-she në Bujanoc, ditën e diel më 26 gosht pa rrymë elektrike do të mbeten Preshevë dhe Bujanoci nga ora 7 deri në orën 18. Ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për këtë edicion lajmesh. Për më shumë informacione mund të na vizitoni në portalin preshevë.com si dhe në kanalin tonë në YouTube. Deni në edicionin e radhës, mirëmbrëmje.